Se përjashtoj mundësinë. Nuk e përjashton. Zot Ilias. Unë mendoj që ne mund të diskutojmë tani të gjithë këtu, edhe të etiketojmë se kush është djalli. Dhe dihet kush është djalli në këtë histori dhe nga qëndron e drejta. Historike e çfarë doni ju. Pra nuk mjafton që ne të bëjmë politikën tonë dhe interesin tonë kombëtar, duke thënë që duke treguar me gishë shovinizmi serbe, etjera, dhe ne e mbyllëm misionin tonë. Se kam përshtypjen që ndonjëherë edhe politika e jashtme, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, shpesh e bën në Shqipëri për të diskutuar, është kjo, është që ne mjaftohemi për të thënë se ku qëndron e drejta, apo jo. Edhe në këtë rast. Ne nuk duhet ndalojmë këtu edhe të limitohemi këtu, edhe të themi ata janë djajt, janë kanë bërë genocid, po patjetër këto i kanë bërë të gjitha, kjo nuk ka, nuk dihet nga qëndron e drejta historike në këtë rast. Çështja është që shpeshe në diplomaci, edhe për të zgjidhur këtë çështje, Kosova Serbinë ka fqinj, do ta ketë përjet fqinj. Atë djall që është atje do ta ketë fqinj gjithmonë dhe duhet të bëjë llogarit me këtë. Unë mendoj që radikalizimi, konfliktet në veri e tjera, me gjithë se kjo duket si një fitore e parë e shtetit Kosovës, por nuk duhet të gëzohemi shumë në këtë kuptim. Pse? Sepse konfliktet dhe radikalizimi në veri të Kosovës i interesojnë vetëm Serbisë, asnjë shteti tjetër. Nuk i interesojnë Kosovës. Këtë kuptim, ne duhet të afusim diskutimin në një kontekst, sepse në diplomaci nuk mjafton të kesh të drejtë, duhet të kesh dhe mjetet për të realizuar të drejtën. Edhe po pra, ja tani, edhe Çamëria është e drejtë ishte me Shqipërinë. Drejta historike e kështu edhe, po nuk është. Nuk është dot. Pra dëshirë, pra nëse ne bazojmë politikën tonë te utopizmi, te radikaliteti, te dëshira tona për të bashkuar gjithë trojet shqiptare, po doni ju, sigurisht që këtë e mendojnë të gjithë, këtë e duan të gjithë. Por konteksti diplomatik, konteksti ndërkombëtar, etjera, kanë disa mënyra. E theksoj dhe njerë, nuk mjafton të kesh të drejt në diplomaci, duhet kesh mjete për të realizuar këtë të drejt. Dhe unë gjykoj që, unë jam kundra kësaj që, jo që duhet konferenca ndërkombëtare Kosovës, për mua e vetëmja zgjidhje për Kosovën, e vetëmja zgjidhje për Kosovën, është ulja në tryezën e ndërmjetësimit ndërkombëtar. Nuk shoh ndonjë rrugë tjetër. Sërish me Lajçak, nuk e di Lajçak apo jo, por unë nuk shoh ndonjë rrugë tjetër. Kush e ka thënë këtë që mos ulet? Po jo, dakord, dakord, po se s'ka konferenca, po konferenca e tjera me. Jo, po sepse ka dëgjuar, nuk e di as vërtet apo jo, po unë dëgjova. Si mund vijë një dialog për shkak të nuk e dëgjoj edhe të reagimeve që ka patur. Nuk e di as vërtet apo jo, po sa para se të hyja në emision dëgjova një lajm që me sa duket nuk jam i sigurt për këtë, duhet konfirmuar që Kurti ka refuzuar një kërkesë të Bashkimit Evropian për momentin për të ulur në tryezë. Është për të konfirmuar për Rezova para se të hyje. Kështu që nëse ne vazhdojmë me këtë revanshin ton në kuptimin sepse ata po na bëjnë padrejtësi dhe ne të qëndrojmë stoik në pozicionet tona, dakord, ne këtë mund ta bëjmë, ne mund ta shprehim patriotizmin romantik. Po çështja është që këto zgjidhje bëhen me diplomaci dhe nëse dalim nga kjo rrugë jemi në rrugën e gabuar në gjykimin tim. E gjitha shkon në favor të Serbisë nëse vetëm. Ke zotja Bileka një ndërhyrje, ka të bëjë këni dhe zoti. Jo, meqense e kishte me ty për çështjen e konferencës. Jo, po vazhdojmë, po ta konferenca po negocim çfarë. Gjati bie pas reklamave pastaj. Si të duash. Bojken. Se është thjesht ti je patriot me fjalën në këto raste po.